Kështu që s'ka ardhur ky sot që të hami çikse. E të ngec në rryl ishalla. Nuk merrem me ty alla. Jo, jo, e shof që s'po merresh mo me mu, se ke fillu me gjonat mira. Pa pas kërqu dorën sot. A, po ta, e, po të maj si mret, mër, si mret. Edhe vetën s'po e maj kaq mirë. Ka i gjete këto, jo. A, që e të hongër, që të hongër, më duket që ke të hongër chicken fingers me cheddar, a? Mm, A, e paske edhe me nachos aty. mm. Ma ep ka i kokrulli mu nga këto Mm. Jo, ulli turshi krokantët. Kollaj kur i hongën ti herën e kalume? E, mirë, Mm. më ruj cop djath bardh me susam mu, ene ca onion rings aty. Atë mozzarella stickun po ta lej ty. Asë gjë s'ke për të hongër. Të hongëshin, qenë të hongëshin. Se A jam. kena i lajmë për sot apo Se e jena kena bo menu dreke? Ja, këtu? lam, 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 Ja, lam, pra. lam. E. Tashi, O, a je pra. gati. Ha. Se i qitëm defteret. Jojo Bizarre Adventure. Bizarr. Ah, bizarre. Steel Ball Run, çka kjo? Doli episodi i parë në Netflix, ishte ai orë. Highest rated thot Netflix, domethënë është shumë i vlerësuar. Kush ka pa këto tjera të shkoj ta shohi, kush si ka pa mos t'i shohi, thjesht shkoni shikoni kët. Peace. Ë, kështu. O, I je. emocionuar mreta? Shumë vallahi. Na? Uf, mo. Doj tjetër tash. Po ma jepi tjetër. Se këtë javë nuk ishte shumë lajme me thon drejtën, po këto që ishin, Tash ne ishin. duhet me i orientu i çik njerëzit se. Mm. Mos me pa veç Dragon Ball na. e- E ke merak veti mo. E di më di, e di, ore un un për vete un un që jap haberet unë i shoh, a kupto se ma kërkot detyra. Patjetër. Ama Shangri-La Frontieri, Hoje. sezoni 3, Ho. janar Aha. 2027. Ai. E e e e kënoqe. Se kur në janar 2027 nuk e di. E kënoqe lale. Por që është diçka që ja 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 vlen. Për mendimin tim se dy sezonet e para kanë qenë goxha të lezetshme. Nuk është një nga këto me super mesazhe të forta, por është argëtuese. Chill, Ore, relax. Kom gju që kanë grafikat ene më të mira se ato dy të parat. A thu do t'i bëjnë në kësaj radhë? Po tash i lek kanë bo, besoj për aq kohë sa kanë bërë lek, famën e kanë marrë edhe grafikat duhet me i rregullu, ti merr ose po të hes teknologjia para, jo mrapa. E vërtetë. Si o. mendon ti? Janë shtu mërë si menojnë e tina. Mm, kena bo 8 këmër, 8 kët kena bo. A, të keqe. Ashtu de. Tash i mreta, di çfarë po mendoja unë se më pëlqeu herën e kaluar me kjo loja që bë me këto episodet. Hoje. Ah. Në shtina. Bonus, bonus, ky është bonus, se do ta keni pa gjitha ne mund të ketë dalë mo ky gjeli në për Instagram, s'besoj se ka ngeli rob pa i dalë. Po ta dini, është ai gjeli që e ka emrin Rooster Fighter. Ej. Është ai gjeli që gjet pulën me atë Ho, gjelin ho, ho, tjetër. po, po, mor, po. A, e A, ke pra. pa në ti e shejtanin? She, po kush e proni gjelin në tokë, mër? Edhe ka dhe i skenë tjetër super epike, del në qytet, ky është shefi gocat. Oh, një gjel. Do pak uh, chicken fingers, edhe kishte të skuqme më ato. Dhe i thot, "Ça? Është tu thon kjo?" Më pasën nga të grun, ka thonë me vete. He. Po është 8.5 kishte dalë episodi i parë, më duket mos gabofsha është Netflix, mos ose është Netflix, e keni do të të këto sajtet pirate. Shkoni shifeni, ky është bonus, nuk futet te top 5-shja. A të keqen. Ecë me katrën? Oh, Jo, qa katre, pesën, sa shpejt e pre e provokimeve. më. e, Po e di pse thash katrën, se janë të dyja rated njësoj, nuk i ndaj dot domethënë cila është më poshtë, cila është më lart. Po thjesht pak me e ke opinion personal apo? Jo, jo, janë në rated të dyja me të njëjtën notë, por që unë po them, meqense mua më pëlqen njëra më shumë se tjetra, po le pesën Gold Kamui. Okej. Super anime, super e lezetshme, ju sugjeroj të gjithëve ta shikoni. Uh, rating 9.0. Heu. Merda, sot kena Pas kena të lart, forta lart, të sot kena keqen. lart, Pas lart, kena të s'ta- forta. s'ta Merr menja kush është e para. Aje. Nëse katra bashkë me pesën, të dyja bashkë domethënë, Hell's Paradise. Ë mos gabofsha unë është episodi 9 ose 10, mos gaboj një gjë e tillë. Rating 9.0 e në kjo mreta. E ka rregulluar që dorën ka herë E, pra, e, e, se maj men. Ishte 8.9, e çoi 9.0, bova ki derisa dali episodi i radhës, inshallah po e çonin në më lart, se unë se kam pa akoma, se kam dhënë A, akoma thu, do e vlerësimin rritet? tim. Do e rritet koeficienti? Po besoj se po, kështu si ka marrë tatëpjetën kjo, apo është si është ajo tatëpjeta është kështu? Tatëpjeta është për poshtë me gë, Po pse i thon tatëpjetë dhe jo tatëposhtë? Po aty aty. Atë atë, po përpjetë si i thon? Apo përpjetë. Ah, sa bukur, hajde gamor, hajde. Hajde, mushka misinije. O, Qazim, mëre, Qazim. Po, në jo të aferim. Gamor ti, gamor, kush të vuni? Jepi lajmeve se valoj druni. Ikëm, treshi. Ha. Vazhdo kjo lele, ka ra i çik, ka ra i çik, po prap nuk bi poshtë nëntës, është bo perl, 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 Fire Force. Por që është u bo me. 9.2 ishte qëparë, se ky lajmi u mor para disa orësh. Ej. Rritet akoma. Fire Force e nisi, hajde më vaj. Është bo. Ça të hash? Ça të hash, ça të pish, ça të lëpish, mërë në gjokë të unë. E, kujdes me ato ullinj, të thash. Të ullinj janë nga? A, ullinj janë. Që nga të omël? Ej, ullinj krokant pra. Mm, mm, mm. Atë keqen. Hoje, po dyshi ka shoh se... Dysh, dyshin e gje për herë ti. Ej, One Piece je? Jo, po s'ka fillu One Piece më. Pa thash në lajm në haber? Ja, ma ja. A, për anime. Anime. E, Dragon Ball më? S'ka dalë. O, vlla, sot tu, mredo, mos e hum Na falni po mua. Episodi javës kalume dyshi, episodi i sotëm i kësaj jave dyshi. Gjeje çik lutem. Jujutsu Kaisen. Yes, 9.2. Ej. Kishin vjedh atë lëvizjen e Kakashit, e ke E pa? pashë, ne unë. Thousand Year of Death aty. E pa aty e kishin Thousand Year of Ass. Ah, Suppost mode. Suppost. A, të keqen. A, mër të keqen, mër të keqen. Hoje, po the top of the list kush është? Apo, Nuk e gjen dot. e vallaj, Nuk e gjen dot se ka shumë diferencë nga këto. është me 9.8, 9.9, a, 7 me, 9.7, 9.7. e, Kush është? po kush o pra, ha? Po ha pra. Po ha pra ti, jo unë se, Frieren. Frieren, e, Ëm, mos ja fut kot, lele. E, është e pamundur, Më duket këtë e vlerësojnë vetëm femrat. për kokë time. Edhe unë e shumë mendoj, vallahi, Po nuk e di se s'e kam pa akoma episodin, po dyshoj se është për 9.7. Po shpresoj të jetë për 9.7, domethënë. Dyshoj shumë, lele, e kam pa unë, po Ha, nuk vlete gjys leku. Ika u bona slime. Nuk vlete gjys leku, vallahi. Miru pafshi. Nëse. Është, megjithëse ke drejt deri në një farë pike ti që thu që Hmm. është më shumë rating nga femrat. Ke shumë të drejtë që e kanë e kanë vlerësu femrat po. dhe kuptoj mendimin tat mreta. Nuk po, është se Po pra tash se s'ka pa, zgjidhje tjetër ky A nejse, unë them ta mbyllim me këto episodet se s'ja vlen më, a kupton, me vazhdu Frieren një 9.7, ballaki të shku 9.9 tash. Vallahi. Por që ja, kaq. Marun këto episodet, uh, ju sugjeroj t'i shihni. Tash, duke qenë se ju na komentoni ca gjona që ore ku t'i shohim, do ja listojmë të pesta, do ju vëmë edhe dy linqera ku t'i shikoni. Nuk janë shqip që ta sqarojmë, se ja mredi s'ka punu që të, të fusin ai fond ja, te nga këta të shtetit, i thonë këtyre të privatit që të na dublojnë këta të japonezit, por që mredi ke ne plane? Ja, ja, vallahi. Mirë. Kena ca dy investime për të bërë, te ka shtëpia katën e dytë, kështu që s'kam ndërmend. I ke ngritur hekrat. Po po. Mirë. Vazhdojmë tashi, ë, uh, si ç'do bëjmë? Po, po mendosha gjë tjetër. Ose më saktë do të pyes ty. Ha. A do të lej ëmbëlsinën për në fund edhe të them tre anime ça të shohin këta? Apo do të them ëmbëlsinën dhe ta mbyllim me animet? E, thuj ëmbëlsinën një herë. Ja, le se po. Po të them tre animet. Mirë. Po janë kështu, uh, vetëm njëna ka çik shumë, po këto dy tjerat janë 12 episode që e dini, ju si për herë t'i shihni mrena natës, maroni punë. Uh, e para është Wistoria, nuk doja përshkruaj fare se s'ke ç'i përshkruan prej fillimi në fund. O të njëjtën episod parë ose të njëjtë hiç, 12 episode ka mreta, 12 episode, llogarit e vet, 2 2 orë punë maro. Qa thua i të shku më në banjo. Pse re sa rriti në banjo? Po një dy orë vallai kur e kom me valë gjata. Ty bëne strafkulla. Është i arebi. E shef të ra e ne ajo gjoja. Jo, jo, tjetra. Eh? Më mirë, e se burr. A, ba, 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 ba. Dole nga banjo di, hapat e rënda. Eu, na falni yve neve. Oh, do të me lexu lajmet, po s'di me lexu o burr. Hajde jerë, burr. Klevitis është tjetra. Ka dalë tetor, mos gaboj nëntor, 12 episode është në kjo, është tamam Tamam. Kështu, është. si ajo krypa që i hedh mishit në fund fare. Në Është Nusreti. bitter, ja, Nusret me, mos u merr me ata. Po, po nëse është shumë e bukur, ë është një miks ë, të vjedhurash të këtyre animeve tjera kështu, po thjesht shifeni se ka ide të lezetshme, është argëtuese. Nëse doni me shty kohën dhe të shikoni diçka të re, hidheni një sy para se të fillojmë të gjonat e rënda. Ore, hudhin edhe dy po deshët. Ore, këta i hudhin edhe tre, po s'janë të Shinhani, E, po mirë pra, sa do ta thosha. Ë, E, të keqen. Kaiju number 8. O, e funit e mbyllëm, ka dy sezone, ka 23 episode. Fiks. Qeni i rrugës 8. Jo, jo. Është Gogoli, Gogoli. 8 mm. Atë e urna? 8 mm. Au. Nëse kjo është shumë e bukur, por që është me shije. Mu më pëlqen për shembull se jam mësu kur shef këto jujutsu dhe këto gjonat kështu, shkoni shifeni. Tash dalim te Tomli, Dalim te Tomli. te Tomli. E, Ti e ke not këtë, po unë do ta them gjithsesi. O, je. Boruto time skipi kthehet mrena këtij viti, se kur nuk dihet, po ky tetori është shumë i frikshëm. Si manga po? Jo, jo, animimi, A, fillon anime pra. prap, ju që pyesni ku është Boruto, do filloj pastaj në tetor, tetor, nëntor, nuk e dim se kur, po si vjet. Kjo është e sigurt. Atë keqen. Tash që ta mbyllim me Tomlin. Me Tomlin pra tamam. E ke parasysh që Akira, ai që është i lartë me ty, Ë, ë, që si jepte asnjëherë fansave atë që donin, po jepte për herë atë që mendonte vet. atë keqen. Maroi punkën, nuk shkruan dot më. Toyotaro Au, është ky zëvendësi. au, i Ky ishte- grave. Ky ishte Tomli, jo Maku, Toyotaro. Ky është zëvendësi i Akirës. Ë, Ky që nxorri Super Saiyan 3-shin e Vegitës, Super Saiyan 4-ën e Gokut, boni Ai. Gohanin Beast. Do të thënë i ka dhënë të gjithëve. Mashallah, shtys. Ky tash është Toriyama 2.0. E kuptoj, ka ky çelësat në dorë Dragon Ballit. Ndroje në foton e profilit në X, Twitter, çfarë janë këto, se këto japonezë nuk është se kanë kështu Facebook e gjona. E ne tha me gojën hap, tashi, kur të fillojë Dragon Balli prap, unë do ju jap ça të doni ju. Ai, Ah, e ça paska me nerosi qik muhabetin. Toyotaro në qoftë se na shef atë Gohani mos ma le pas dore. Gohanin e du kështu. E di veti mos që bënet e filmi. Atë Brolin që e ke fut kështu si 7 në 13, jepi çikën e atij. Shtoja edhe i numër, futë 7 në 14 Ah, pak. që të hyj tamam. Ë, Këta tjerët mo, që ti japësh Goku Vegeta aty janë jena mësu me këta. Ja, Veç mos i të keqe. vdis mo se jena bërë si ato seriale turqe, vdis ngjallu prap. Amon të keqen. Se e kena Keqen. keq përdor topet, sferat. te të keqen lal aty. Ke më nej lajm? O, më dikaj, po ty ta kanë heqë atë rrethin si për korkus apo e ke akoma? Jo, jo, hala këtu o. Me vazhdon, ë. Jo, jo, s'ka ra me njeri jo Unë për s'ka mua. më lajme, po duhet kesh ti një Po, e besoj. ka mu një lajm, e, i super Mm. lajm, lale. Tashi, ky filiali jon, i famshëm, Mm, e di tina, ka bo i super promocion, Prapë, po po, pas keni qenë të frikshëm fare ju, burr Lale. promocion. S'po na zë java nga promocioni në promocion. Haje për haje. lale, ka lojra Jujutsu Kaisen, shumë falni se u ngatrova. Lodra. Lodra Jujutsu Kaisen, Ah. ka Lodra Attack on Titan, e, e Dragon Ball, e Pikachu-ra, e kështu gjonash. E, futini në i lek lale se o të shmen rrjeti ta shika ato të Pokemonit, po hynë edhe këto të Yu-Gi-Oh! keq, po keq fare, kështu që hudhni në i Shiko, lek unë e si di që ti e duhet. ke i not One Piece-in. Po, më fal, më fal, më fal, më fal, lale, më fal, lale. Ë? Se i kom, i kom, i kom këtu. I ke rujt, ë? Ah, 10 of 10. shimërsat bukura janë, shiko, A, nuk dallohen te kamera, keqe. mirë se duhet me i fut atje në kat parë se s'na lënë ato drita tuaja valla na ke qërru me E, këto. po. po tash i duhet Që çik e, janë- atmosferë. Janë e, ne dash me i bo kaq bukur këto, Nuk i bë dot. nuk i bën dot. Vallai. Kështu Po, që përdoreni atë kodin Shadow 25, mos më rrini mua aty kot se kërkoni discount e kërkoni kërkoni, po E. hiç vallahi se përdorni kështu. Po, e ne, e ne ju që shkoni kështu, që s'na ngjoni llafin, po sh- doni me shku te dyqani, kur shkoni atje e thoni na prun këta këta të podcastit. Shadow Clone-it. A, jo, A, jo, pra. mos ja tregoj emrin, po përdorni kodin Shadow Clone, Shadow 25, si doni ju, mjafton t'i thoni Shadow dhe e Ju vinë ata. respektojnë vetë ata. Ju marrin me të mirë, kështu hopa tak, A, e me pra. thonë çfarë dëshironi, Kështu që mos na rrini kot aty tash me vrap ke Alba Game e ne porosisni nga ndonjë gjë. Boja një qefin vetes sa keni kohë. Ose ne me Terezi, se tash ju ka zgjat dita, keni kohë boll. A Që pra, ata hapin që mjes e mbyllim darkë me vonë. akshomin e mbyllin. Jo me akshom, se akshomi ë, ka ka A zgjat pra dita, mo, po. Ke i farë drejte. mos Ta- më bëj mu për të përç. Ta mbyllim me nene? Tashi ta mbyllim se unë kam për të pa bidajin në ritransmetim. E ty të hongër të mordje me gjithë bidajin, jo. Ma shef gruaja. Hika unë, se kjo e kam Terezi, kudo që v- bulbëzon këtë lartë. Unë kam punë tjera. Kështu që Notën e mirë prej meje, ose mirë pafshim, si doni, se notën e mirë e në javë të marë, inshallah. ju ju zoti. Ajde. Ajde mirë pafshim.